Në markete dhe pikat e shitjeve të vezëve Kinder janë marrë masat për reqen e produkteve që dyshoheshin se ishin me salmonel. Në çdo dyqan është vendosur një tabel ku tregon se është bërë tërheqja nga tregu për produktet Kinder Maxi Mix. Gjithashtu bëhet thirrje qytetarëve në rast se kanë një produkt të tillë ta kthejnë në pikat ku i kanë bërë blerjet. Gjatë javëve të fundit në Europë dhe Britani u konstatuan raste me salmonel, të cilat dyshoheshin se kishin si burim çokoladat Kinder Surprise, që kanë datën e skadencës periudhën nga 11 korriku deri në 7 tetor. Shumica e të prekurve ishin fëmijët, të cilët duket se kanë qenë edhe konsumatorët më të shumtë.